Kjo është trokit. Sot me më pak kërcim, por nuk ka problem. Nuk ka problem. Nuk ka problem. Ja kërcim këta të dy. Unë jam në harmoni me shefin, po duhet jem kështu që ta kuptoj njerëzia. Ja. A, sa të bukur. Ja, po ti moj vajzë. Si dy pinguin. Po ti moj tani, do vëmendjen pa titull në këtë moment. Ja. Ja, nuk dua të kërcej, do të rezistoj deri në fund. Do bëj rezistencë. Po ne do të bëjmë me zor të kërcej. Ja, ja, ja. Nuk kërcej. Hajde, ja sot është një sfid. A do më bëj mua Armali të kërcej? Ani mjaft tani se unë ditë bëj, akoma më kisë kaq. Kam arsim se nuk po kërcej. Cila është arsye? Nuk dua të kërcej, kjo është arsye e parë. Po mi më ne kemi në kontratë, emisioni nisë me kërcim. Nuk e dija. Okej, David Geta të lute muzikën me qifte li, dajre, a heng, se ndryshen. A të jo! A të jo! Mi, është pa mundur, është pa mundur. Është pa mundur, më duke dy gushti shumë larkë, shqyqyr që do vi dy gushti, është pa mundur. Mos, më mbajo këtë. Të na e ke injektuar. Të mirë, të kjo mund të jemi më mirë. Ja, mirë se erdhët. Mirë se erdhët, mirë se erdhët. Ne kalove testin, shefi, mirë se erdhët. Falenderit shumë, kjo testi muzikës. Mirë mëgjes, si jeni. Mirë mëgjes, si jeni. Me speca sot, pas ke marrë specat e Tiranës. Sot kemi speca. Tjetër. Vetëm speca, këtë një kungull. Këtë një kungull. Sot do bë një sup, sup të zeshme, shumë mirë, lëngshme. Është fiks për këtë kohën e bukur që kemi. Sa kohë e bukur? Zarzavate, perime, frutateti. Ka gjëra ekstra, kërpudha. Jo, jo, nuk ka kërpudha. Nuk ka, nuk ka. Me sa shoja, vetëm ato 3-4 ingredienta të nuk paska. Komplimente për veshin. Faleminderit, faleminderit Ali Uele dhe Niko Komani. Unë duhet të kthej te se gjithë lezeti kjo bluza e ka. Kjo bluza gjithmonë. Ne madje me Brentoni po e diskutoni më mirë të rikështu. Bëjmë një montazh me kokën edhe. Disa nga bluzat janë ndonjëherë më me sy ose më me stema që më dalë nga brapa. Po, po. Faleminderit Adidas Slovenia. Pse si bëni nga përpara? Zotria ju. Faleminderit, faleminderit. Ja, më mirë ke, mirë. Kishte munguar pa ky plani, kishte një dy ditë që nuk ishte ardhur. Është marti thashë ardhur sot, po shtuar, madje është mërkur. E marta ishte dietë, ti shqyqysh se që nuk është e martë, edhe është ditë tërsi. Janë sot sa qyteti Dermal Peçi është mërkur. Jemi në mesin e javës, kemi konsumuar, e thon kështu pozitivisht. Thjesht dy ditë. Ta mendoni që kemi edhe dy të tjera. Ja tani do të kërcesh. Jo, ç'është? Ç'është kjo muzikë? Nuk e di, po, I had the vibe! E këto muzikë që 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 është taj? Jo, ka qënë Albanereqa, te ujtë kutirojnë. Ua, jo, ka qënë te ka fazi art! Te ka fazi art! Dhe, që këtë... Me, e bërra televizje! Bërje! Jo! Bërje! Jo! Bërje! Bërje! Televizje! Jo, ma se bërje! Jo, jo! Tam, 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 tam! Lurit që kamë, lurit! Jo, se jam e të bardha, jo! Êshtë fix! Miru papshim! Panxar! Jo, panxar, jo! Kur e ke bërë atë salcën dhe s'na huaj gjë? Atë salcën? Ne ka përë para nga... Kardu tje këtu, ne, në Tiran, nga ora 5-6, ti ke ardhu ke bërë salcën. Djali ka ardhu ka bërë salcën. Pra ndaj më gojnë gjërat... Kamar në orën 4 njësit. Pra ndaj më gojnë gjërat në frigorifer. Pra ndaj më gojnë dhe e furqaj vetu la me atë në grim. Që kështë fshehur ti? Amane, purqë ata në ti. Se bësha ka i gjithë, amane, se gjithë, në dikushe kështë e futur në dollap fshehur azi. E, si që futi kërëllat gjithë ande, mos në bëjtë të flasëm. Kërëllat e mi falen, se jam prezentuajse duhet të rinë në formë. Po. Pa tjetër, do përmëndim pak edhe kuisin përveç palestrës, pjatës e ditës, horoskopit dhe gjdoj gjëje tjetër që ne ju ofrem në këte emision, pa tjetër djetën e ditës. Kemi gjithashtu edhe kuisin, e kemi ndarë në dy pjesë që ju të arrinit komunikoni me ne shumë thjesht. Pjesën e parë e nisim në orën 12 dhe në 12.30 e malë, që ti si barë në të thjerë oraret, dhe pjesa e dytë në 13.15 dhe në 13.30, numërin të të keni pas pak aty në ekran. Ku është numëri? Bravo, gosë, bravo, krenar, jetë e ndi zysha ato do të bi drejtori, krenar me gosë të tonë. Kam pas drejtoresh. Drejtoresha, me mojën e ka gosëa fantastike, 069, 92, 92, 6, 4, 6. Ka shumë durata nga ato që ju japin busjeshje, aksesor, produkte kozmetike, pasaj ka shërbime nësë doni, trajtime fityra apo bileta, apo, apo, ako me magjike, ti esh në shpi në këtë kohë të kalbur, të marrë është një libër, një gotë verë, verë më afronë në Brentoni, dhe gjithë ka
fare shumë e thjeshtë. 069-92-92-64-6. Ju vetëm lini të dhënat. Shumë interesante. Po, lini të dhënat tuaja në redaksi dhe ju marrim ne kur ju futeni në transmetim për të luajtur, kështu që përveç se fitoni dhurata ose nëse si fitoni argëtoni edhe nuk harxhoni asgjë tek ky numër. Kujdes nga virozat për shkak të një antare familje që e kanë pranë ilaçeve, më thotë se në Tiranë ka një viroz të mërshme, redaktora ka ardhur në regji, dje ka qenë ajo paqef, regjizorin e kemi po ashtu. Ej, kujdesuni njerëz, duroni dashuri është ilaçi më i mirë. Kujdesuni po. Të kam thënë gocë, më jep edhe në një çaj aty këtu nuk është keq. Po edhe çaj për me të dashurisë nuk do të ishte keq. Dua t'ju thoja që në hapësirën e tokut kemi një artist, një djalë i cili premton shumë, i cili jo vetëm për propozimet muzikore, por edhe për shkak të një sipërmarrje të një industrie që në Shqipëri çalon ajo e muzikës, ka disa politika për platforma muzikore, do të diskutojmë pak çastë më vonë. E diskutojmë, patjetër. Tani do bëhemi gati për horoskopin. Po, do bëhemi gati, se deri tani ç'po bënim ne? O motra. Po do shohim palestrën pranë ekranit. Je gati për vajzat? Shumë gati. Djemt. Shumë gati. City apo elit? City apo elit? City. Jo, mos e thuaj. Nuk e di. Cili nga djemët e vajzat, skuadra tona është Dona Vi, sot. Driloni. Tani, hajde. Ulu, ulu, ulu. Mirë se erdhët. E ka dhe. Përshëndetje miqtë të dashur të emisionit Rokit. U ritakuam në City Fitness Club në punë. Dihet, dihet kur janë vajzat e Sydney të çfarë energjie dhe dinamike ka. Okej, për çunat që janë para ekranit janë wow, goca, komplimente për trupin, performën, për shpejtësinë e ushtrimeve. Imagjino gratë, zonjushat, zonjët që në ndjekin e tani. Imagjinoj që nga shpia ka lën byreku në aty me duar me mjel. Edhe partnerët të tyre, bashkërët të tyre që thonë ajde, ajde, ini na i la gratë para ekranit. Ose... O për ju e kemi më rëquna, para ekranit e mësën ajo me vatë. Jo vetëm për ata, edhe për zonjat vetë, si fillim. Pa tjetër, se është diskriminim këtë drejtë, Sara. Pas kemi marrogën. Kemi marrogën këtë drejtë, Sara, por... Pastaj ka ushtrime të tjera, i gjeni në YouTube, i gjeni në media tona sociale, bëni subscribe kanalit tonë zyrtar në YouTube, pastaj Instagram dhe Facebook, ju e dini një like. Like, more, një like. Jo, nga jo likea.
Like. E like, like. Tas ishte like. Jo më like, ne shqiptarët e kemi emër. Se me like kemi një shpreh popullore, ne po nuk e di sa ne ta kem. E di e kam, e di, madje kemi ne. Dritë like-un bëje prike. Bëje t-shirt. Dritë like-un bëje t-shirt. Dritë like-un bëje. Moj kisim, kërcim nuk do t'i këtu. 3D like-un bëje t-shirt. Më vjen kej se kërcim nuk do. Jo, kërcim nuk do. Po që për batutat rajonit tënde dhe timit, gati. Po, i marrë, kam dojë. Ise me një tashtë në nëzore pojëm. E një si me dashin para shkimin e ditës të mërkur, aftësia që keni për ta bërë, po pra nuk është më e martë, mërë, jo. Ora, ka që nga dakë bëjtë një ava për ju, Luanët? E, vërtet është. Që përqëndrohë njërë që të aftësia që keni për të bërë partnerin, ore, më lërë të nëzirë të partnerin e dashit. Të futet në botën tuaj është një artë më vete sot që ka kulmin e ti. Nëse jeni freelance, ose më saktë nëse keni një profesion të pavarur, ka mundësi që të lodheni pa fund sot, por të ardhurat e bollshme nuk do të vonojnë që të vinë, ndaj mos u merakosni. Nëse punoni në zyrë pastaj, gjithçka do të shkojë shumë mirë përveç disa tash e themeve që përfshin jetën tuaj private. Kështu që dashi, bëni kujdes se sa thoni në punë. Kjo Ermalje ka umbur për instruktor ose për këto mësuesit e këngëve e këtësive latine. Po, e ke umbur. Por, Ermal, qëtësou, mos i kënaqë të gjithë. Nësë do t'isha një temë, kjo do t'ishte propozimi për demat. Mos u përpishni të kënaqë një këdo sot. Së shko dëshia ndo njerë ta shosarëm të qeshit, a bëj për qeshur, jo, ne luni me vetën tuaj. Qëndroni të balancuar pasi Plutoni, planeti me nga daltë, mund t'ju përkull para disa situatave janë plët me duratë atë, me duratë atë uaj. Po të bje kupona, Dermal. Me kupona, me doqja, si jam dimensional, fa, dimensional. Do të dukeni më simpatik se zakonisht duke qënë se do të keni rreth jush një aura shumë pozitive. Shë, ku janë ta tema? I believe I can fly. Për ju që jeni single, kjo ditë është plot shanse mjafton të jeni të vëmendshëm për të dalluar goca që keni plan. Ajde, shkojmë tek binjakët, shkojmë. Shko, shko, shko me vrap, të lutëm. Shkojmë, shkojmë, ato jenë simpatike dhe binjakët sot. Marsi ju jep energjitë e dura për të përballuar çdo lloj situate dhe lodhje këtë të kërkuar. Sot do t'ju ngjalle dëshira për të udhëtuar dhe për të nisur aventura të reja. Dihet tipike binjakësh. Jupiteri, Venusi dhe Neptuni ju bëjnë sot më kreativ në ambientin e punës, gjë që do t'ju shpëtojë në disa momente stresi. Së shpejti do të merrni një mirënjohje të madhe nga kolegët tuaj mbi një projekt që keni realizuar më parë. Po në fund, sa interesante, si paske bërë dhe sy çka poshtë moj. Si kam vërë jam vërë pink tani. Sabina, të përshëndesim që kuron gjithmonë edhe make-upin ton, shkojmë tek Gaforia, Mërkuri, Hëna dhe Dielli do t'ju kthejnë buzëqeshjen që ju ka munguar këto ditë. Nëse keni ndjekur Ermal Peçin dhe Sara Gjordinën apo Sara Gjordinën dhe Ermal Peçin, si do doni se këto pse nis me emrin tap. Jo, s'kam të bëj. Ka pasur mungesa buzëqeshje gjatë ditëve. Ka pasur. Është dita ku diçka ndryshon. Por por ka një por. Mafa, po. Kujdes me lekët, kujdes me lëvizjet financiare, sepse mund t'a posoni keq. Nëse jeni grindur me partnerin apo partneren tuaj, keni gjasa që sot jo vetëm të pajtoheni, por të jeni më të vëmendshëm se kur ndaj ti apo asaj. E përfundoj, nëse keni lindur nga data 26 korik, 26 qershor, 10 dhe në 3 korik, kjo ditë në aspektin sentimental është fuego. Wow, el pasion. Një gafon, el caliente. Në fushën sentimentale. Me gusta, po, po, me gusta. Më në fund. Shkojmë tek Luani. Jo, jo, më në fund sa. Ah, fustan. Apo jo. Më në fund. Më në fund. Shprehje më në fund, jo më në fund. Jemi breloç që smere na vesh. Ça jemi në shqiptare, ça. Është ndonjëherë kështu tricky gjua jon, ka ca. Ani ashtu po, ani po. Atëre, të jap Luanin. Ani loçka jemi, ani, ani. Ani ti, unë e di. Bravo! Kjo është Gjordeni, karaoke show. Format i ri. Ani më mjafton. Mjafton, jo, Sara, mjafton. Ua, që kemi këto këngë ne? Njëri kërkon vetëm 5 minuta, njërë të më mjafton vetëm një natë. Që këto këngë? Jemi tek Luani. Së shpeti do të prekin dorën tuaj disa të mira materiale që vinë si pasoj e përkushtimit tuaj. Dykisht mjallë do vinë si pasoj e përkushtimit tuaj pa të pa fundëm në një fushë të caktuar. Partneri juaj kërkon me do e mos të futet më tepër në jetën tuaj, sot Ermal. Prisni nga ata një kërkes për të takuar me prindri tuaj, ju që jeni kështu në tratativa për taksirë gjënë serioze. Nga kujtuan ato kote e vjetra. Pa takuar man dhe bane, nuk ka. Ndërhy në familje, që ka që një shprej
shenjeje. Nëse keni lindur të ditën e dytë të shenjes të Luanit, do dukeni më tërheqës se zakonisht duke bërë kështu të vinë nga pas jush disa njerëz që ndoshta edhe nuk ju intereson, nuk doni të tërhiqni, po ata gjithsesi vinë. Mirë, sa gjithë falenderoj shumë për faleminderit yjer më të tua, po për prindrit, për fejesën, po e kuptova. Fehat e fejota. Gjeresha, kujdes nëse keni lindur 10 ditën e parë, mos ekspozoni shumë jetën private. Tek tuk ju e ekspozoni, ne ju themi kujdes, sidomos në këtë harë kohor. Jupiteri në një kënd të pafavorshëm nuk ju garanton komunikim të mirë me partnerin, me djalin apo vajzën jetën tuaj. Nëse keni lindur në muajin gusht, keni probleme të vogla, por lajmi mirë është që ato largohen ja kështu. Sikleta ime tani, pap, sa hapet shumë shpejt. Super shpejt, po ai shpejt, hë më thuaj. Të kam sjell një personazh të ri, më tra. Atë po them, po ai shpejt sa do t'ju sillim një personazh të ri tani në ekran. E kemi thënë, një detyrë keni. Një detyrë. Të gjeni emrin e personazhit që ne do të tregojmë tani. Është pak e vështirë, ne ja gatrojmë. Ne ja gatrojmë. Ne ja gatrojmë. Por ata duhet ta gjejnë. Gjeje, gjeje. Dyshe nuk ka dhurata. Jep ma modhën. Ore pse dalu kështu sikur më kanë pickuar një 1 milion bletë, ë? Jo, jo shumë. Shikoj kamerën dhe jo vetëm poshtë, jam okay? Duke shumë i fyrë nga sytë. Dhe unë ndonjëherë duke më shëndoshë të më e fyrë shka. A duke ma jo, ndaj se ti e di që mua s'me se vendi vënd. Po jo më të betojmë, jeshtë shumë mirë. Jeshtë shumë mirë. Atër shojmë puzzle-in e kërë. Personajë në puzzle. Êshtë djela po vajzë? Është këngëtare apo aktore? President apo politikane? Prezantuese apo stomatologe? Logere, qëfar është? Ky zotëria këtu është këngëtar? Në ti sa e Gjordeni ku ke qenë e vockël, në rinin të ndë të hershme, e ke pëlqyer shumë, e më mjafta një sot dëgjove, se rëzisht e kje. A i është, ka që pjesë e një grupi dhe pasaj unë da. Come on, girl, come on. Kush është? Mirë, telefononi. A është ajo parate pak të tadim. Mjafta një atë sugjerimi, që sa po dhe i shala se kanë dëgjuar njerëzit, se është shumë të tjeshtë. Vërtet? 069-22-6-4-6, telefononi tani. E kemi dashë të gjithë. Her pasere ule mikrofonin e kësaj, se nuk mbaj përgjësi që e dha në pjatë. O, zotë, të tashtë të zë ka ishte ullët, sa që ishte pa mundur. Tani ti na dhe ndimën më të madhe kurse që është këngëtari. Uaj dhe që është, i kemi dashë të gjitha negocat. Kam nevoj të marrë disa trajtime mjekësore, se ma bëri gjakë kur... Ke nevoj të marrë shho, po unë maksimum një ushim mund të të japë tani nga prikena, po... Kemi dietën e ditës, shojmë se qëfar duhet të konsumojmë, sa... Nuk jam mirë, nuk jam mirë... Po bëj pak fresë... Nuk jam mirë... Provojnë... Mirë se erdhe dhe dashur teleshikues në regjimin e ditës së mërkurë, mëngjesi kemi jogurt, 125 gram kos me fruta të thata, 15 gram bajame ose arra, 2-3 kumbulla të thata, 100 gram kiwi dhe pak fare lini lart. Zemra, 150 gram, 200 gram frut të njom. Në varësi të frutit që keni juve në shtëpi, vetëm kujdes. 150 gram është pjesë e tretshme, 200 gram është kur fruti nuk është i papastruar. Kur është i papastruar. Dreka, sallat me fruta deti. Më thënë në rrasë se të kemi oktapod, kalamar, mund të bëjmë një salat të ftoht me fruta deti. Ose pastaj do të zvëndësojmë të pjesë me peshk, 200 gram peshk, bëjmë një salat me perime, 150 gram, 200 gram perime, 50 gram buk ose 60 gram oriz makarona, integrale gjithmonë kjo pjesë, dhe pastaj mund të kalojmë tek vakti i zemrës. Zemra ora 4. Shohim një frut, 200 gram ose një kos, një çaj me pak mjalt, sipas dëshirës dhe mundësisë tuaj. Darka kemi një sallat me spinaq, sallat jeshile, 60 gram kuinoa, aceto të rregulluar lart, pak spes të kush, pak spes jeshil, për t'i dhënë atë nivelin e nevojshëm të fibrave që na duhet pjesën ditore dhe pastaj dhe pjesës e proteinës që na vjen nga quinoa. Faleminderit. Më vjen keq, jam i revoltuar. Faleminderit shumë Prikena. Po ne ishim në mes të një bisede, nëse Ermali ka zgjedhur profesionin e dur apo jo, Ermali po, do të thotë. Ti ishte një këngëtar. O ti motër, o ti vllai, dëgjoj këtu. Me këto
autotune. Në vërtetë. Po tekstin ta shkruan një njeri tjetër. Po i thon, veshjet ti bën një njeri tjetër. Ose ra. Po ka që marrin dhe më shumë se aq. Po më shumë si besoj se janë më shumë. Po deri tani. Të mendosh që disa ka nisur që 16 vjeç karrierën. Do garriti sikur 5 koncerte në muaj se ke pak thangër dhe këtë kajtë do të më shumë. 20.000 euro. O zot, e kupton ti akoma 17 vjeç, akoma si 20 vjeç tamam. Jo po thua më gjykojnë publiku shqiptar. Publiku ti jepi atë. Jo, se vjen një mosh, pastaj nuk të gjykojnë më, se janë mësuar me ty dhe i kanë harruar që je zhveshur, skandali ti kanë harruar. Ose vjen një mosh që ku kam qenë re, s'kam pasur trurë në kokë, po lekët i kanë. Ka plot nga të tilla sot. Do ecim nëse vati smerr. Shkojmë tek peshorja. 11:23 minuta, ju që doni të rregulloni orën. Atëre, jemi tek Nena që po na ndiqni. Rregulloje Nena 11:23. Vendosni 24, ti se nuk i diet. Si janë shqiptarët, ta vëmë një minutë para që të jemi brenda. Jemi tek peshorja, një puzzle i madh impulsesh, dëshirash dhe ëndrash sot. Shfrytëzojeni këtë ditë pasi sot jeni një nga shenjat më me fat sa i përket fushës sentimentale. Më duk vetja se Jorgo një moment kur pa ekranin. Ana ju sugjeron që çdo veprim. Jorgo, më le të bëm unë, ti bëu Meri. Ta merrni me ngadalë çdo veprim sot. Kushtojeni vëmendje shpenzimeve tuaja dhe mundohuni të jeni sa më të përkushtuar nëse nisni një dietë, pasi nuk është periudha e durë për të prishur një lloj regjimi, qoftë për gjumin, qoftë për ushqimin. Lere sa se sot që kam zjarr. Çfarë ke ti sot? Muzika është e vërtet që të stimulon. Të stimulon. Prandaj do të bësh muzikanti, do të shkëndosh. Po, shkoj tek akrepi. Temperamenti juaj i qetë do të bëjë të mundur sot të ulni gjakrat midis jush dhe pak shef. Ne që keni në krah, i cili kotë fundit fatkeqësisht është bërë pak agresiv. Turtivi, gjithatë të kotë që kanë në krah. Nëse keni lindur mes datave 17, më pëlqen kjo pjesa kur jepen data. Dhe 20 nëntor, me një mërkur që qëndron edhe 3 ditë pozitiv në shënjën tuaj, do të shpenzoni para, yes man, pa e vrarë mëndjen fare. Hajde! Pa e vrarë për logaritë, lumësi! Nëna jonë, nëna jote imja dhe botës do thoshte, bjeri me top! Ba, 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 shpenzoj gotës e jeta është... Në të kushe! Hargjoje pare, mos kurse se... Zvlen një kursim tarë, si më se mbaj më të gjitha këngë të ti. Karaoke show! Shigjetari, shigjetari. Nëse keni ditë lidhjen mes datave 7 deri në 14 nuk e kam unë për shembull. Pse bën gjithmonë kështu? Ti se kam. Po çfarë të bëj unë? Ti nuk je shigjetar. Po jo, pra nuk e kam këtu data. Pse e thua? Ua, sa i kish, po pse ndihesh morti zotri? Pse ndihesh morti zotri? Po pse më përjashton? Jam shigjetar tjetër unë. Më lër tani të jetoj. Po. Kam lindur në datën 16 orën. Të të mersh me dikur të më shmëtoj, arma në 15 djetor, për shumë. Ore, kur të duash të ke lindur me të të lëgojë. Ha, vazhdo, vazhdo. Sot do të ndjeni shumë kreativ, se zakonisht. Cila data ishte? Data 7-14 djetor. O, zot, keni mbledhur brenda vetes shumë energji negative për gjatë muaj që lan pas, por edhe në fillim të muajt maj, ndaj siguroni që sot ta nxirrni këtë energji negative, duke folur me një njerëz të besuar mbi problemet tuaja. Shijoni këtë ditë pasi Jupiteri dhe Venusi ju favorizojnë pafundësisht, nëse nuk jeni në një lidhje, sigurohuni që të tjerët të mos e marrin vesh ju keni një lidhje të re në horizont nëse është. Përmbledhemi pak Sara Gjordeni, të falenderoj që nuk pranon asnjë batutë, më vjen keq se jemi kolegë. Shkojmë tek Britsiapi. Mendimet e këqija ju kanë lodhur shumë. Për shkak edhe të karakterit tuaj, edhe nëse dikush tani vjen ju flet keq për ju e për të tjerët, ju ngarkoheni shumë. Ndaj ju të sugjerojnë të merreni shumë me aktivitet fizik, pak ajër të pastër, të merrni ajër oksigjen edhe në trurin tuaj i cili ngarkohet shumë. Me gjasa do të jeni në një ditë më të qetë. Do të shkojmë tek Akrepi. I cili, po, Mërkuri që qëndron edhe 3 ditë në shenjën Akrepi, do t'ju jap ekuilibrin që kërkoni në fushën profesionale. Pra është Akrepi që ka këtë ndikim për shkak edhe të Mërkurit. Sigurisht, sepse kemi thënë janë të mirë për punën Akrepi, kështu që gjithmonë ka ndikim të mirë tek shenjat e tjera. Kujtove se më humbi mua filmi Akrepi, the më lër të mbaroj fjalën e Sara. What? Atëre, i afrohemi fundit parashikimit me ujorin, por mos harroni vetëm pas pak kemi klasifikimin nga shenja më me pak fat tek shenja më me fat. Do të jeni të përqendruar tek familja sot, sidomos tek fëmijët, për sa i përket aktiviteteve fizike. Ju sugjeroj që të merreni me sport, por jo me aktivitete që do t'ju raskapisin. Po kaloni momente jo shumë të këndshme në çift, rregullojeni problemet përpara se personi që keni në krah vë i pari hapin për t'u larguar dhe po. Dhe kaq. Nëse jeni peshit dhe jeni femër, jeni një zonjushe zonjë, do të gjoni ja gjithë kohë sot Esi që ke bërë timi gotë sot. Sa simpatike. Sa seksi. Nuk jam të shmënduru. Shumë seksi sot peshit. Kështu,
thon yjet peshit, sidomos seksi femër, do të ndihet shumë joshse, edhe që ka një ditë fantastike. Sa bukur. Hëna në shenjën tuaj do të bëjë të ndiheni pak të kufizuar nga ana e fantazisë dhe komunikimit, ndërkohë që është rëndësishme, flas për personat që janë në çift, të kërkoni ndonjëherë falje, se ja partnerit, se nuk ule, i di. Çik ule, do të thoshte. Kërkoj çik falje, se okay, nuk gaboni asnjëherë ju peshit, po ja ndonjëherë duhet të thënë o Sara. Ja ndonjëherë më tre gërma janë, F A L. Më falë, janë 5, gjithsej, jo 3, po nuk ka problem. Ne 3 kemi edhe filmat shqiptarë, me qëra fjale janë të rinjë të 3, apo jo? Më, apo vetëm një? Po një të s'ke nga ka ngetë në Sara. Ti ta një kotë kë. Ja të ndimoj shokullot se i doti. Asgjë nuk harrohet dhe këshilltarët janë gjetur. Janë gjetur, na duhet titulli i filmit të tretë. Shihni këto sekuenca nëse ju kujtohet filmi që mungon. Numrin e keni këtu poshtë në ekran, por edhe nëse nuk e keni, këtu poshtë në ekran mund të vazhdoni të rezervoni kohën tuaj televizive. Çfarë intonacioni ishte ky? Unë madje duke si po më zëj gjumë, jam krenar që e pëm këtë vajzë. Shihni filmat në ekran, bëni gati për klasifikimin. Bravo, Sara Deno dy korrike. Ja, dhe ishim në tjetër film 3. Ishim në 3, na duhet një. Ne të dy ishim në tjetër këngë nga dashuria. Është diskutimi zjarrt sot për sa i përket pse s'u bëm këngëtar në këtë botë, sidomos në Shqipëri. Po, vërtet s'u bëm këngëtar. Pse nuk u bëm këngëtar? Ka shumë prezantues janë bërë diva të muzikës, kështu që po diva të mëdha. 069-92-92-646, teksa Sara është në kuzhinë me pasion gatuan ndihmon shefin ton excellent, për ndonjë spahiu, ju telefononi në stop Sara. Sigurisht, tani do ndahemi për të parë pak se cila shenjë qëndron në vendin e 12 për sot, pse i përket fatit mos u ngatroni nga parashikimi dhe shohim në vendin e 12 sot. Hajde këtu të shkove aty, ç'të bëj kamera. E në vendin e 12 është peshorja. Peshorja është shumë të lëshuar sot, shumë I don't know, gaforja në vendin e 11. Dërsa gati aplauzet për vendin e parë, në vendin e 10 jemi tek Demi. Do hanë një sukë sot me ti. Britsiapi. Shkojmë në vendin e 8, është Vigjëresha. Jo, peshit. Kujdes me pendesa tuaja. Binjakët në vendin e 7, në vendin e 6 kemi. Vigjëreshën, në huta një kotë, ka i përgjithja nga fundi. Për pak të asisha në vëndin e 5, që ishim dje, për erë të parë, ishim këshu, bam, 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 bam. A krepi në vëndin e 5, të jori në vëndin e 4, ndërsa në vëndin e 3, që i gjetari. Në vëndin e 3, falibirë sa gjërteni, se ndje që jam në vëndin e parë, më lejot arritë të të qmënd. Në vëndin e 2, dashi, në vëndin e parë. Geta, Duart Rokiti e kështu, fenomenale! Qo, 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 se ke në kontratë, po të Hopa, u zhduke nga plani, pra tani. Luan vëmëndje kërkues. Vëmëndje për Luanin, por a do të zbutet Luani para një supet, një binjaku dhe të një vigjëreshë? Jo, do zbutet, po qa nuk do ndodhë dhe pas pak. Pas pak në trokit me shie. Shemi pas pak.